Ja hongsha mutin gjithëve. 12 lule, 12 lule, 12 lule. 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule. A pra gjuni 12 lule që isha mbës, unë po jo lavdroj, ju tani më leni si kurvë. Hec. A çuna 12 lule, 12 lule, 12 lule, hec, 10 lule, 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 10 lule. Hare e. La një nga, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule. Ora, 10 hajde lule faj qifsha për ta mbyll. për lek me grushta, arë qifsha racën, hajde të marrësh 10 lek lule, me po me grushta, kar, o me debil. grushta, me grushta, me Po mut do hajde ja. të marrësh lek me grushta, arë qifsha rob, rri këtu të bë për 100 pikë. Po kush do gjuje të qifsha mbyll, kush do gjuje. Unë po them merr 150 euro për i orë, me që do rrish gjithë natën, të kapësh një 400 euro, 500 euro vetëm nga live-i, bëjmë intervistë gallata, nuk Po, po, e hapim kap lojën. karin tim, kap. Ore dëgjo këtu. Ore femër e poshtër, o femër ignorante, o femër rratqire, dëgjo 2 minuta dhe pastaj fillo bësh ç'i dush. Po të them, hajde fito 500 euro, po si fitove, kaq lek do t'i jap unë, nuk ke me lyp fare, as Ti të gjujni. jep karin. Ti s'më dole në Rinas mu, ti t'jep mutin. Pa të ra i hall që s'dola në Rinas o shoku, se se do të kisha dalë. Po dhjefsha hallet e tua se s'ke halle ti për boll. Po, Halli ti. jo tash kur të pish malle, të pish bira e vodka e mut. Qen. A ty qift që Hallet e tuja. Hallet e tuja. Ti paçim gjithë. Legeni. Mu ma fusi kë. Ora më pa të ra hall me vërtetë. I kre drejsh, se ishe Green Coast të tall karin, po boll. Pastaj erdhe në Tiranë, se di ç'a pate. S'ka lon Po, po. gruaja ty më duket, po hec, e di unë. Më rëp shpije jo S'kam më ngelu përse të kap ti ty, jo. Nuk kam Po, ngelu me të kap ty, jo, nuk të qia du, rëp mos më ki kap merak, ti e kam mua. burrë në 2 Qa- metra shtëpi. Sa më kap ti mu, më interesim alla. Kam Më ngelur kap për ti mu, ty. Qia rëp në pirë. Ti më më kap mu. Ti. Qia mu të Ku më të kap ty? Ku të fusë atyre? U që që menon? Qia rëp në pirë. Tash e që. Rëp kisha vra Ku ta vete, më fusë shqipshin atyre? rëp. Direkt plum në gojë. Qy, Kisha që pi dy menon? viza direkt kisha vra vete. Vdekshin rëp. Ky është i Direkt. vdekur, ky s'rëp Plum në zirë gojë në në sekondë ato. Qa të thënë më la. Nënë Kush për motra femra s'më ky më? Pa që kënaqja. Ja kupton më njerëz, Kush ta për thënë. femra ky ke më zirë në kom? Të ngel në dorë. Unë jam su me araba shoku, Habibi, Habibi ja bëjnë. Po qifsha Jo rëp, ti, ty arabit herë edhe dysh e edhe tresh. edhe mamit Budalla. arabit ja qifsha rëp në pjellë. Herë dysh, herë tresh. Sa Ba kapacitet ka blok, me kjo më kalu. njerëz të bësh, sepse me ja me ja vënë re tash, jo. I ka lal. Njëri I ka lal, sa për ty unë po boll. Vazhdo. Ja futa kozakut, Amenja se është çova gjë e në madhe. Ue presion. Medin Jashari. A gjë menja gjë e madhe më shoku. A, po, po. Sa kili është kjo? Po jo më ba, jo, nuk është 280, ka ra 245. Hajde se ka tre fitore, hajde, hajde se ja futa bukur sot. Kam boja ca meme të bukura sot, shqyqyr. Shqyqyr. Nga ta pi gota.